Pas 40 vitesh të mbarimit të maturës në shkollën e mesme artistike Teftatash Kokoqo, ishtë nxënës e ishtë mësues, bëhen sërish së bashku në ambjentet e shkollës. Mes emocionesh, ata na tregojnë se është kaq bukur që brezat të takohen me njëri tjetrin dhe të tregojnë se shoqëria e pastër është kaq e bukur dhe ruhet si në ditët kur ata mësonin pranë kësaj shkolle. Unë jam një nga ata nxënës që ka filluar shkollën që klasë parë fillore. Barova këtë shkollën, e u gradua, merra mësues në këtë shkollë, kështu që historinë e kësaj shkolle di shumë mirë dhe në historinë e kësaj shkolle nuk mbahet mend që të bërë një ribashkim i tillë. Ne kemi kushtuar këngë maturës që kur kemi qenë nxënës dhe në dy vargjet e fundit këngës thuhet matura 83 pandar do jemi ne. Është një nostalgji e vërtetë dhe një mungesë shpirtërore mbasi takohemi dhe shikohemi me njëri tjetrin. Ne kemi lëvizur shumë me klasën tonë atë kohë, kemi dhënë koncerte në përshatra, në qytet, kudo kemi dhënë koncerte dhe ishim nga talentet më të parirë të kësaj shkolle. Kam një nostalgji, përjetoj dhe kam shumë emocione dhe e them me plot gojë, jemi familja jone madhe e maturës 83. Asnjëri prej nesh nuk u mendua dy herë, po janë prerë biletat, janë përgatitur të gjithë, që një vit përpara për të takuar në këtë ditë të bukur. Kemi shumë mall, kemi shumë nostalgji, kemi shumë kujtime, për të sill ndërmend edhe një herë atë kontributin ton të jashtëzakonshëm që kemi dhënë atë kohë, por më pas dhe atë shoqëri të bukur që ne e kemi ruajtur, aq të pastër, aq të bukur, ne duam ta risillim atë sot, të kënaqemi. Mund të jemi takuar rastësisht ose folur ose kështu, po me të gjithë klasën është era e parë që takohemi pas 40 vjetësh. Është shumë kënaqësi, jemi shumë krenar që kemi qenë nxënës të kësaj shkolle, që është me tradita tepër të eshme dhe që kanë nxjerrë nxënës, studentë, të cilët sot janë në të gjithë botën. Dje jemi takuar për herë të parë një provë gjenerale dhe të gjithë ishim shumë të emocionuar për qafime, gëzim të madh dhe urime të gjithëve me njëri tjetrin. Të gjithë ishin supporter për të erdhur, so asnjë nuk mungoi. Emocionet nuk përshkruajnë, janë atë vetëm ta mendosh që shumë nga ne janë takuar mbas 40 vjetëve. Këto as edhe në për filma diskurs. Kjo tregovi për mua atë shoqërinë sinqertë që kemi patur. Është një si dëshmia, domethënë që këta shumica që janë edhe në Amerikë, Kanada, ju përgjigjen thirrjes që të mbledhësim. Vetëm veprimi këtyre tregon domethënë se çfarë dashuri kishim njëri me tjetrin neve si shoqëri. Ish mësuesit, të cilët për vite të tëra kanë dhënë mësim pranë kësaj shkolle, kujtojnë me nostalgji ato vite dhe ndjehen të vlerësuar ku shohin se nxënësit e tyre, edhe pse sot një pjesë jetojnë në vende të huaja, kanë arritur të kapin edhe majat e suksesit në muzikë. Ata shprehen mirënjohës për këtë vlerësim që i bëhet për punën e palodhur ndër vite në arsim dhe në veçanti pranë kësaj shkolle që kanë nxjerrë shumë talente. Është vërtet emocionuese. Kur më tha për herë të parë Agi Mombashi, më morin telefon nga Amerika, që do festojmë kështu, më thash, kur shkuan 30 vjetë, jo më pas kanë shkuar 20. Gjithë përvojën time si mësuse e kam në këtë shkollë, në shkollën e muzikës. Dhe kam bërë dhe punë të tjera, po këtë periud, në ato 19 vjetë që kam kaluar këtu, çmoj si ato më të rëndësishme të jetës time. Të gjithë së bashku janë drejtuar më pas klasës ku kanë mësuar për gjatë viteve të shkollës, ndërsa kanë interpretuar dhe këngë të ndryshme, mes tyre dhe serenatat korçare.